Kishin hyk një rreze dili, a i shënpjetri dhe shënhili, e po flicin për i halt vjetër a i shënhil me atë shënpjetër se Shqipnia u rrudh e vogull për Shqiptarët, sa i vogull. Lene shejte mos e zjasim, zbresim tokë Shqipnin e masin, morë në shejtnit një lam shmënashit, nisë e matën në prevez, dashit, mirë po lam që u ka mej, sa kanë mërit shajtnit në qaf pej, pa i dhe nese mos mu zjak për me matë Shqipnin e ngrat, peni mënashit ashtë maru, vrit ka lëmë dreqi malkuj, kanë prej kryt, lëkurni kanë ruë, matë lesh kanë bajt dreth djallit, me i danë kry një ti i halë madhit, qysh se u matë me dreth djallit, as i punë së nashkonë për smarit, se sa të nisim një punë drejt, të parë që e prishim jemi ne, veç dy fjallë gjithë kombit marë së nërësën me ja thanë desha. Ma zorë mlidhen dy shqiptarë, se sa mlidhet i thes me pleshta. Po sa janë kombe për mlidhe me bashkimin dritë kandalë, ka qitë dresi pushë në ne mos mu ba dy vetë një fjallë. Këtu marën fishta, këtu fillojnë durë të rëkitjetë,